Sot, në fjalimin tim parë, për në servir, një letër bakalli. Letër bakalli që më kujtoj të shtunat mbrëmje për prallat me fëmi. Vetëm se sot këto pralla nuk u servir më nga gjyshe që kishe lezet e tregote, po nga baba i kombit. Ka baba i kombit dhe me radhë të gjuën gjithërojnë të atë dheot, që nga fitore në fitore kishin qarë malet në dysh. Jo me shpatën e Skënderbeut, po me lopatën e dhimjes të mjerimit popullit lushnjarë. E them popullit lushnjarë për një arsyet vetme. Ju folë këtu shumë bukur, sepse bujësia lullëzon begaton. Pa keni qenë në teren një zotrin, apo si shta zonja ministre këtu ka dalë vetëm nga ato strata dhe nga tregojnë majtas dhe djathas, se kishte bërë, pra kishte dhe në grante për kula, kishte dhe në grante po, për magazina shumë të mdhaja në lushnjë. Jo, nuk janë dy magazina në lushnjë. Është gjithë populli tërë që sot vuan dhe ka marë rrugët e emigrimit. Është një populli tërë sot që punon dhe ka gishtat me balë. Po ju, a keni qenë në jenë teren? Absolutisht jo. Vetëm kërë ju qonë baba për të marë dhe të vjedhur në i votë. Absolutisht nuk keni prekur terenin. Ju nuk e dini se sa hektar shalqinj sot është kalbur në teren. Ju nuk e dini se sa kile ato magazina ju ofruan, me sa lek për kile. 4 lek. Ja, kjo është situata sot e lushnjës, kjo është situata sot e bujqësisë, kjo është situata në cilën ndodhet populli shqiptar. A dini që brenda një viti të gjithë plerat kimike janë 100% shumë fishuar, pra nga 36 miliard dapi, ureje, gjitha me radhë, sot gjenden në çmime stratosferë, kur kosto e prodhimit është e papërballueshme. Po, ju keni thënë që do jepni skema AZBR-ja i pardi. Po cili nga këta fshatar lushnjar të ndershëm ka mundësi të paguaj 18.000 euro për dylym? Po të paktën shkrueni që do din se sa do tjetë në përqindje vlera e rrushfetit për parë dhe do t'a jepni për para apo masit marrin këstin e parë. Pra njerëzit duhet t'a din që të përgatitë për këtë, sepse unë nuk njof asni bujk lushnjar të ndeshëm që t'ketë përfituar. A thua ti se plasmasi serave të lushnjes nuk paguhet njësoj se ata që ju përqo lërgarkët e mdhejnë. A thua se këto sera nuk paguhen me lek djerse. Po të kthehemi te blegtoria, te blegtoria që e keni rënuar dhe po të shikojmë ndryshimin ndër vite, nuk kemi më kafshë shtëpiake, nuk kam më lop dhe baktitë imta. Ai dinim se, sepse një litër qumshi sot bën më pak se një pagure ujë gjysë litrosh. Pra kështu kjo në këtë situatë kemi. Kjo është situata e blegtorisë shqiptare. Kam përfituar një ose dy oligark. Cili bujk sot në listat e juaja ka përfituar? Përfitojmë nga skemat dhe nga nafta për traktor. Po, kanë marrë ditën 24 prill, ditën e shtunë, ku institucionet duhet të ishin të mbyllura me ligj, ku ne kemi denoncuar me forcë, ku bidonat, kanaçet, kusit, të gjitha me radhë, të gjithë militantët Partisë Socialiste u dërgjin në derën e drejtorisë së bujqësisë. Po këtu tha që ne kemi realizuar, kemi bërë shëndetësinë jashtëtokësore. Ku jashtëtokësore? Po hajde një në spitalin e lushnjës. Ke frikë të hysh e jo më të mjekohesh. Të del miu nga këmbët e mos dish nga të vesh. Ora, ku jetoni ju? Ku jetoni? Në çfarë bote jetoni? Sot lushnja në ditët më të varfra. A e dini ju se sa ka paguar një njeri për të kuruar? A e dini ju se sa ka paguar njëri për të ndjekur me infermier në shtëpi, sepse të gjithë kanë ndjekur regjimin shtëpiak, sepse u hapë që po shkollën në Tiranë, kthehesh mark i volë. Ja kjo ka ndodhur. Ja kjo ka ndodhur sepse nuk të vjen infermieri pa 50.000 lekë dita në shtëpi, dhe kosto për një të smurë ka qenë 3 milion lekë. Kjo ndodhë. Kjo ndodhë me gjithë ju se thoni sporti, arsimi, kultura. Po cilë arsim, cilët shkolla? Ju thënë do bëjmë shkolla të reja, por nuk kemi nxënës. Fëmijët kanë ikur gjithë në emigrim. Kjo është situata e sotme. Ju notoni në përëndra, notoni se këtu po vjen kometa Allej,
Po, po, kështu mendoni gjithë ju, se këtu po bëhet nami, ne jemi eksportuesit e parë në botë. Çfarë eksportuesit që jemi ne? Ne po të shprekni dhe po të shikoni se çfarë ndodh konkretisht më zotri, atëherë do të kuptoni se ju keni ndjetë gjithë jetën në Tiranë dhe absolutisht nuk e njihni bazën. Thoni kemi bën peshkim, do jetë tarifa zero pa aksizë nafta. Po keni shembull e kënetës Karavastas. Shikoni shembullin para 8 vitesh, se sa paguhej në tatimet fitimi i jepte kjo kënetë. Kurse sot del me humbje. Tani ka dy gjëra, o ju keni ruani legët, ose peshku ka frika ju dhe ka ja ka fut vrapit. Dy gjëra ka dhe kjo pjesë. Se s'ka unë që tjetër. Ju thoni policia. Me këtë policia do ndisht një krimin ju. Me atë policin që mori leket dhe iku me vrap dhe s'kishe guxim dilte para kamera. Me atë fënë e sheshit dhe del natë. Me këta policin që nuk kanë pagur akoma lek të mishin dhe për dyqane. Me këta policin do ndisht një krimin ju. Po si ka mundësin, gjarim më të rënditëshën lushje, vritët dhe plagosën 5 veta, të gjithë ikën drejtim për ditur përfshi dhe policinë. Qa bërë? Ja për zëtërin, në këtë farë dere gjejë keni qërë. Ndoshta, duke se këtu të flasëm e fjalë mëdhaje, sepse keni sot ju thoni, o zëtërin, ne këpëndimojmë familjet në nevojë. Po, po, familje në nevoj me 37.000 lek për kraje, të vjetra këto. Asë një thes mjell nuk blen dot një familje me 37.000 lek. Ju thoni që do ndimojmë moshën e tretë. Po bëni një logarit moshës tretë me 14.000 lek në muaj? Me satarja pensionim në qofë se ka dhe pension që është 10.000 lek në muaj. Pa logaritin e vetëm një bukmistre dhe një shishe kosë do 60.000 lek në muaj. Ja kjo është situata që ndodhë Shqipëria. Po dritat, po uj, po nevojat tjera bazika, ka të kanë të njërës? Shumë qeshë, sepse asë njeri për jush nuk mendon, dhe kurse si nuk gjykon, di ka shkuan ndërmendje, se ka të gjendje në shtëpit shqiptare. Po, ka. Ku miu thynë kokën dhe nuk kynë do dolat bugu se nuk ka. Ne gjithë këtu e majmë të rogë, por njerëzit janë vërtet viktima. Me 37.000 lekë dhe keni losë realisht, keni losë realisht me lekët, me parat dhe me dhenin e ndimës ekonomike. Duk të bësh presion sot për 37.000 lekë të vjetra, ja kjo është gjenë e Shqipërisë. Pastaj të kalojnë të arsimi dhe të kultura, apo të sporti më tepër në lushnje, që nuk ka, jo vetëm palatë sporti, po nuk ekzistojnë asë një loj sportit tjetër përveç futbol. Pra ju do arrini kulturë. Në sa vite ka që ajo sala jonë, Vlaçezela, përshërben vetëm, ja, për politikën, herë për dëja dhe herë për sëja. Kjo është kultura që për jafroni të gjithë. U tha nga baba kombi të tuj që dojtë jepte për pajsi universitetit bujqësorë. Për ne kishim lushnje, a ka vënd më të mirë se qyteti lushnjës për të patë një universitet bujqësor? Ja pra ju e hoqët. Pse? Ku ka vajtë shkëlqimi lushnjës kongresit? Ftoj edhe deputetet e partijës socialiste që janë banor qytetit lushnjë. Sa institucione ka qyteti lushnjë? Sa përfajsus ka qyteti lushnjës në qarkë? Asni! Sa përfajsus ka qyteti lushnjës në këte qeveri? Asni! Po në drejtoritë të përgjithshme, apo në vendet tjera kyqe, kur mund drejtojnë. Asë një! Apo, këtë vetë ju me lushnjën, e keni rënuar, e keni quar në fund. Bujësia atje povuan. Në qovë se zojë ministrë, dhe në ato stratë dhe shikon majtës dhe djathës, kalo që këmë rapa atje, se do të gjesh kafshë të ngore dhe shëlqirë në hedhë. Falemderit. Fjala për Zotin Zefila.